Nami i saj si spiune më shumë se gazetare e futi edhe në listën e Kosovës të personave të dyshemt. Rusia Darja Slamova u ndal nga policia në kufirin me Serbin dhe pas disa orësh u shpall non grata. Ky veprim, me të cilin u krenua ministri brendshëm kosovar Gjelal Sveçla, nuk llogaritet i bujshëm për profesorin e sigurisë Sheqer Kutlovce. Po mos ta konsiderojmë si sukses të madh, për arsye sepse kjo është një gazetare e njohur, dihet e kalumi e saj, kështu që emri i saj domthonë është i njohur, kjo nuk është vetëm në listën tonë, por është në listën e shteteve tjera që i kushtojnë një rëndësi të madhe sigurisë. Kutlovci vlerëson se vetë mësymja e Aslamovës në Kosovë duke ditur se njihet si spione është tregues se siguria ju duke pa përfillshme, andaj e shetë udhës praninë shtuar të AKI-s në përkufinj. Tjetë e dukshme të policia, jo tjetë e dukshme për shtu, sepse inteligenca e dim që është civile, mirë po tjetë e dukshme për arsye se inteligenca e ka atë dhuntin që njerëz cilët duken të dëshem, do më në i vrejnë ma shpejt. Gjatë këti muaje që është më i tensionuar për shkak të reciprocitetit që hynë në fuqi më 1 shtator, kërkohet kontrolli shtuar mbi pikat kufitare edhe me Shqipërinë që tash është krejt i hapur. Inteligencat hynë anej ka e ka ma rrugën ma të lehtë. Gjatë vitit të fundit, Kosova ka shpalur non grata dhe tre rus të tjerë, Andrei Antonov më 31 vjetor dhe më herët në 8 orë, Aleksej Krivoshev dhe Denis Vengerskin.